Do të ngelemi në zhandret muzikore, sepse tani dua të ftoj në sken një këngëtare shumë simpatike. Me një karrierë që jam e bindur që premton shumë, pa unë burko do të ftoj në sken Xhensila Myrtezain. Është shumë kënaqësi të të kemi këtu në skenën tonë dhe do të doja që të të bëja një pyetje të shkurtër. Mesi është e gjitha jemi, Aneda. Cili të pëlqen më shumë nga aktorët e Portokallis, përveç njërit? Që kuptohet. Besi do të thoja që tani ai përjashtohet nga preferencat e tua sepse sigurisht mban vendin e parë. Mua më pëlqen e gjithë Portokallia edhe e gjithë trupa e Portokallis dhe gjithë aktorët e Portokallis. Faleminderit shumë. Çfarë këngë do na këndosh sot? Kënga që do sjell sot është Amodo. Amodo, Xhensila Myrtezai. Faleminderit. Besueshme, ajo qka pëndod me ne të dy, se besoj se ti të të zëvën të njeri. Oh baby, kam shumë frik, e njëjta ndin qdo dit, kam frik të dashurohem se zdua të lëndohem. Frik kam të të mbas, frik kam në qdo qas, frik ka eksiston, na jo s'fëllit. Se nuk jam ësuar pa ty, edhe kur flejshum, nise ndëroj për ty. Kesh më ndohu, të më kupëtosh se kam të let, dhe kur bëj gabim ti e se jam shume dhe. Oh baby, kam shumë frik, e njëjta ndjen qdo dit, kam frik të dashurohem se zdua të lëm. Të prek të të ndjej, kam të shirë të kemë dhe gjitha ndej, se ti më përqen, se ti je okej. You're with me, you're with me. Sa përgjigje fjellit kur të kam në zemër, sa e bukur bota kur lëtret në emër. Gjesht po bëj të dhihem të.